editorial director of CEO, speaking, of course, to Volodymyr Zelensky, President of Ukraine. So a warm thank you to him as well for being live with us on what Antonio Costa, the President of the EU Council, said today was literally the most important day on the Brussels map for that topic of EU enlargement. And now it is time to focus on a country whose fate is very linked, in fact, to Ukraine, on Moldova. Submitted the candidacy back in 2022, and we're thrilled to have President Maia Sandu with us here physically in Brussels. Come up on stage, we'll be sitting down with Euronews' EU editor, that's Maria Tadeo. So a round of applause. Presidente Maia Sandu. Thank you very much. Thanks. Well, thank you very much. And welcome to the Europe Conversation. My guest today is Moldova's President, Maia Sandu. Thank you very much for being with us on Euronews. Of course, when you run for the election, and you clearly won that election in very difficult circumstances, whoever voted for Maia Sandu was voting for Europe, and it was voting to join the European Union. The obvious question maybe, perhaps it seems obvious to you, but why is this such an existential question for your country? Është kjo një çështje ekzistenciale për vendin tuaj. Së pari, Moldavia dëshiron të jetë një vend I lirë, të jetë pjesë e botës së lirë dhe të zgjidhë sfidat e sigurisë dhe luftën hibride me të cilën po përballet që kur Rusia pushtoi Ukrainën. Pra, antarësimi në BE do të na mundsonte që t'i arrinim këtij qëllimi. Cili është shqetësimi juaj për shpejtësinë e procesit të antarësimit? Së pari, aktualisht në këto momente kemi një shans të mirë politik, kemi mbështetje popullore dhe kemi angazhimin e të gjitha institucioneve për të implementuar reformat e BE-s, por duam që kjo nuk do të thotë se Rusia do të heqë dorë nga Moldavia, ajo do të cënojë sigurinë në rajon, ndaj dhe nevojitet më shumë siguri për Moldavinë, Ukrainën dhe gjithë Evropën. Ne duhet konsolidojmë më një herë demokracinë tonë. Mendoni se ka një rrezik ndaj sovranitetit tuaj nëse nuk bashkoheni me BE-n? Sigurisht, në 12 muajt e fundit, ne patëm 2 procese zgjedhore dhe pam një ndërhyrje të jashtme nga Rusia. Nuk ishte e lehtë për ne të përballeshim me gjithë këto sfida, por e dim që Europa është pranë nesh dhe kemi ambicien për të bërë një shtetet antar. Nëse kjo nuk arrihet në 3 vitet e ardhshme, kur kemi zgjedhje, atëherë sikurse e thot dhe raporti I Komisionit Evropian, Moldavia ka bërë shumë progrese. Pra, nëse do të kemi një progres të brendshëm, por ky progres nuk do të shihet nga BE-ja, atëherë do të kemi tensione në rajon. They say that you're making huge progress, again in difficult circumstances, and they also say you're ready to open all clusters in November. The obvious question is, why has this not been done before? It's almost the end of the year. Përse nuk janë hapur kapitujt e tjerë në një kohë kur ndodhemi në fund të vitit? Ekzistojnë të gjitha zgjidhjet, por duhet një guxim në vendimarrje nga ana e BE-s. I have to ask you a follow-up question because some believe, of course, in Brussels that the concern is not so much Moldova, the issue, but is Ukraine. And many look at the Moldovan bid and the Ukrainian bid as joint bids, as twins. Shumë politikanë në BE e shohin Moldavinë
si një skenar që ai i Ukrainës. Moldavia dhe Ukraina janë gati të lëvizin për në hapin e ardhshëm